bevelse for livet, for skoj for, en adorimin e tyre, të gjithë për mirë mund të shkojnë, ka një takim të veçan for. Kërkoj që ne të rriturit, dhe të adorojnë që e ndinë së bashku. Së bashku dhe të adurojmë Zotin. I hapim sytë. Love.
Bye.
kemi ndryshuar pak. E ti, so Krishti jeto, a ju nxha dhe mbretëro, pra nga e vekjes për te nxha, Krishti nxha. Gjithve. Sa për jush ju pëlqen ky takim që ne bëjmë një herë njaft të shtunave. A mund të ngrini duart? Ju atje në fund po numëroni. Janë disa njerëz që nuk e pëlqen takimin e së shtunës, edhe erdhën tek unë dhe thanë, ne duhet ta heqim takimin e së shtunës. Edhe unë i thash, duhet pyesim kishën për këtë. Kështu që sa për nesh këtu, me të vërtet, ky takim ka vlerë të shtunën duke ardhur së bashku. A mund ngreni edhe një herë duart? Shumë mirë. Mirë se keni ardhur këtë takim të shtunës që ne bëjmë një herë në javë si kish, si trupi i Krishtit vim së bashku. Patjetër mblidhemi nëpër grupe të vogla, por edhe vim së bashku. Nëse i ri sot edhe i për herë të parë, kemi ndonjë tri këtu që vjen në një takim të tillë për herë të parë? Mirë se ke ardhë, Zotit bekoft. Unë shpresoj që në qoftë se nuk po pëlqeni grupet e vogla, të paktën do të vini këtu, dhe në qoftë se ju që jeni këtu nuk po pëlqeni takimin e shtunës, të shkoni ke grupet e vogla, të paktën, se është shumë e rëndësishme. Ne vazhdojmë akoma, sot është tema e fundit e kësaj serisë që ne kemi bërë për grupet e vogla, dhe do të vazhdojmë akoma sot me temën tjetër, e cila është tema shërbe. Kështu që le të vazhdojmë të bëjmë këtë, për së pari për parë se trasim folsin, ne kemi dëshirë për ju që sjeni takuar mirë erdhët me vrap, ndoshta ngrihuni, hipini një të përqafuar, takoni, a thoni që kemi, u lodhët të jeni, komshiu tuaj afër aty, se kemi dëshirë që të kemi marrëdhënie me njëri tjetrin, apo jo? Dhe fëmijët le të shkojnë tek takimi tyre, po besoj se fëmijët e vegjël kanë ikë gjithë, edhe nuk ka fëmijë të vegjël, janë vetëm të mëdhenjtë në sallë.